Profesioni rezikshëm. Ky është pasioni jetës i Bedri apo Dia Sharit, siç e therrasin miqt. Sot, njeriu i cili u cilu ka dhënë filmave me aksion vërtetësin, e ka parë veten personazh kryesor të një dokumentari prodhimi ratë televizionit shqiptar. Heroi i heshtur i celulolitit apo më mirë heroi i vërtet i quajtur Kaskador, është marrë me mjeshtrin nga skenaristi dhe bashkëregjizori Mishel Koçiu dhe është sjell sot pasdite para publikut në teatrin kombëtar. Dokumentari i cili ka zgjatur rreth 1 orë ishte një ndërthurje e bedriut njëri me atë kaskador. Sipas vlerësimeve të miqve për Diasharin, është e mundur çdo gjë që për të tjerët përbën të pamundur. Ai ka qenë kaskador në shumë filma, ndërta mund përmendim Gurët e shtëpisë time, Baladën e Kurbinit, Përdhunusit, Nata e shumë të tjerë. Për të nderuar kaskadorin e vetëm shqiptar, në sallën e teatrit e cila me këtë rast njohu të parin eveniment pas 5 muajsh heshtje, kishin ardhur artist, kineast, miqë të afërm të Diasharit i cili të pak të në përsonte luajti vetë vetën.